pra, si që thash dhe pak më par, ja kemi dedikuar të themi në një mënyrë ose një tjetër këtë ditë sot muzikës. Muzikës në të gjitha format e saj. Ju thash që ka personazhe të cilët na bëjnë krenar për atë që përfaqësojnë. Sigurisht, Ateu ishte një prej tyre, sepse është një djalë i ri dhe po përpiqet të arrijë suksesin e tij, por kemi fatin të kemi njerëz të cilët suksesin e kanë arritur, dhe jo nëpërmjet gjërave të thjeshta, por nëpërmjet instrumentave dhe formave të interpretimit të cilat janë të pazakonta. Për Shqipëri po se po njëherë, sepse pothuajse nuk ekziston muzika baroke për cilën do të flasim në këtë rast, por edhe për faktin se kanë një diapazon të gjërë që përfshin edhe muzikën baroke dhe atë moderne dhe atë klasike dhe bëhet fjalë pikërisht për artiste ndaorse dervishe e cila kanë pritur në tavolinën tonë. Përshëndetje, mirë se erdhe, kënaqësi. Interpretuese e flautit barok. Në fakt muzika baroke është një muzikë e cila njihet shumë, është një muzikë e cila ka patur një qasje shumë të rëndësishme dikur, po themi, dhe është shumë pak e lëvruar, gati-gati e përzgjedhur vetëm nëpërmjet disa njerëzve të cilët arrin ta interpretojnë dhe ta bëjnë atë pjesë të festivaleve të rëndësishme, interpretimeve, janë të pakët, po themi, këta njerëz, e megjithatë ata që duan muzikën baroke e din se sa e rëndësishme është ajo. Daorse është një prej tyre, ajo në fakt suksesin e saj e ka arritur jashtë Shqipërisë dhe vazhdon dhe punon atje me shumë koncerte, me shumë impenjime, si që thashtë edhe në fillim, jo vetëm në flautin barok, por edhe në klasik edhe atë moderna, po jo. Ne si që të kemi këtu. Të ka dhe që ka për herë të parë, se s'ka është intervista sa e parë. Kështu që janë me sigur që do filojnë. Si jem suar. Si motra, po do të zbulojnë pas. Shiko, të ndjekim një insert, fillimisht, që tani një di karrierën tënde, por për publikun një sert të shkurtër, sepse do flas një profil i shkurtër. Po. Le ta ndjek. Ja ku erdhëm pra. Erdhëm. Jemi pak muzika baroke, unë po thosha, në Shqipëri kam pasur rastin, të them të drejtën, të ndjek vetëm festivalin e muzikës baroke që organizohet nga Jusuf Beshir, një absolutisht një personalitet të paktën në këtë drejtim. Ti vetë si si u qase tek muzika baroke, si u bërë pjesë e saj? Atëherë, unë kam studiuar në konservatorin Giuseppe Verdi të Milanos dhe tek po bëja bachelor, dy vjeçarin masterin, një nga lëndët që më bëri kureshtar ishte instrumentet historike të epokës. Okay. Atëherë e bëra si lënd, u dashurova me tingullin e flautit barok dhe kuptova që ka shumë për te instrumentit të epokës. Mënyrën e interpretimit të këti repertori, dhe me the nuk mund të mjaftohesha me këtë lënd në brëndësit të dy vjeqarit, kështu që vendosa, thash, do të marrë edhe diplomë për flaut barok. Dhe kështu që... Pra është diplomë vete, është totalisht janë dy instrumentat të ndryshëm, flauti klasik dhe flauti barok. Po, po, dhe me the nuk kam marrë diplomën e flautit modern, pastaj mora diplomën e flautëve të epokës, pra flautit me teçelsa, që është fundi i 700-s, flautit barok. Dhe kështu që u specializova, sepse në rrugëtimin e studimeve janë të gjitha traktatet, pra nuk është vetëm të mësojmë instrumentin, por edhe të jemi të ndjeshëm çfarë po luajmë. Atëherë, nëse luaj një autor, duhet informohem, duhet bëj një... Research. Po, research, se quhen historically informed performances. Dhe me thënë, duhet të informosh, pati luash, nuk përndryshe e thjesht një instrumentist. Mirë, tani se që kur keshën e vogël, pse flautin edhe pse të kanë quajtur daorsa, se të gjithë sot në RTS më kanë pyetur, wow, që është ky emër? Ky është një emër, ma ka vendosur babin, dhe natyrisht me aprovimin e mamit, është një fis i lirë, kam pasur edhe monedën e tyre, daorse, luftëtar, dhe faktikisht emri daorsa në Kosovë është më i përhapur. Këtu për momentin e di që jam vetëm unë. Po e daorsa e parë, për ne e daorsa e parë. Po kush ishte nga familja jote kaq e pasionuar? E para mbas Ilirisë dhe emrave i lirë dhe e dyta mbas flautit që ta bëri pjesë të jetës tënde. Atëherë flauti nisi nga dëshira, të dy prindërit e mi janë mësues, janë litrar, shkrimtar, dhe dashuria për t'i pasur vajzat, do me thënë t'na jep një qeles për gjdo loj kulture, do me thënë nëse doni të vazhdoni, vazhdoni, ne po ju prezentojmë me këtë, me muzikën, me të treja neve,
kemi studiuar instrumentet e treja motrat, me Tila, që është muzikologe, piano, Ada, edhe pse ndoqi rrugën e regjis, ka studiuar flaut edhe Ada, Driada, edhe kështu që unë vazhdova me instrumentin edhe më tej, vendosa, por gjithsesi merita e prindërve që na paraqitën tablont, këto janë, pastaj zgjidhni ju. Më duket një ide e mirë. E të memrat nuk zgjodhë. Dhe sa e vështirë ka ishën për të bësh karierë në Italië? Atëherë, shumë e vështirë, por si natyrë njëherë që le themi e luhata familjen për këtë vendim që mora, doja t'ja dilja me pa tjetër. A kuptaj. Dhe le themi, në moshën 18 vjeçare e kisha kokën goxham mbi shpatulla për të qenë një 18 vjeçare, tani që e shoh veten pas vitesh, dhe shoh 18 vjeçarët, them gjithsesi guxim. Kjo guximi dhe këmbgulja. Këmbgulja, po, po, po. Shumë e vështirë për disa për adaptimin, unë jam shumë e lidhur me Shqipërinë, edhe kam jam edhe si natyrë shumë nostalgjike. Kështu që gjithmonë kam pasur dëshirën të kthehem, por pastaj jetës nuk i dihet, merr drejtime të ndryshme, dhe duke pasur familjen këtu, lidhja me Shqipërinë është goxha e fortë akoma dhe kjo. Tani, në CV-n tënde ti kishe shumë evente të rëndësishme dhe kishe punuar me emra shumë të rëndësishëm të muzikës, ku ti praktikisht tani je stacionuar dhe e ke projektuar të gjithë fuqinë tënde dhe gjithë pasionin dhe gjithë atë që ti do rreth kësaj muzike. Po kush është më e rëndësishme? Pra, kush ka bërë që të ndihesh më mirë në çfarë do gjëje që ke provuar? Atëherë, për mua, çdo muzikë, o çdo repertor, nëse po flasim, nëse kuptoa drejt repertorin, çdo instrument, unë kam studiuar edhe muzikën kontemporane, kam pasur fatin të luaj për herë të parë pjesën Dancing with an Old Folk Melody të Haig Zaharianit, kompozitorit, artistit të madh që kemi në Shqipëri, edhe në vetë nuk jam kur bërë fanatike e diçkaje. Për mua fanatizëm është domethënë është një gabim, duhet kemi mendjen e hapur që çdo pjesë, çdo repertor, nëse luan me zemër, me shpirt dhe studion dhe të godet, atëherë është muzikë e bërë me zemër. Domethënë nuk kam preferenca. Nëse ne kemi zgjedhur rrugën e instrumentistit, pra pastaj dëshirës për të qenë i komplet, është instrumentist kam për tipin ka dëshirën të jetë i kompletuar, është mirë që ne jemi mjeti që përcjellim idetë kompozitorëve, natyrisht duke dhënë diçka nga vetja, sepse do të ishim shumë të varfër, por pasioni e drejtoj në çdo pjesë që mua më jepet ose që vendos të luaj. Mendoj që kjo është zgjidhja më e thjeshtë, po edhe më e bukur, sepse kemi një misjon. Kurioze, jam për shumë kur në qenë se po flasim pikërisht për këtë pjesën e krijimtarisë, kur një pjesë e re të prezantohet, e re flasë, sepse është pjesë mund tjetë e repertorit klasik botëror, po ti e ke për herë të parë. Qëfar ndodhë me ty për të aquar në nivelin ku ti me ndonë nga anë e interpretimit? Më thëmë, edhe pas shumë vite është punë orë të tëra provash, apo sfidë personale, si është për një instrumentist momenti kur ka një qasje me një vepër të re? Qasja është në rratë parë të informojnë kush është kompozitori, ku ta vendosë në tabulon e madhe. Se ka rëndësi kjo? Sepse unë doa të di në qofë se kompozitori është anglez dhe si në rastin e CD-ve që janë, që do të dalin në shtator, po, në qofë se unë do të di si luaj muzika, sepse nuk janë, nuk ishte ky globalizim i sotëm. Dhe flitej për stile, stili francez, stili italian, stili gjerman që i përmbledh te këto, Anglia kishte disa karakteristikat vetat, kështu që unë duhet të di se për çfarë periudhe po flas, sepse traktatet na tregojnë që ca gjëra bëheshin dhe ca gjëra nuk ishin në modë, le të themi. Pra thot, shkova pata këtë dëshmi për shembull Charles Burney që është një janë libra shumë interesant për t'u lexuar, është një anglez udhëtar dhe muzikant që në rrugëtimin e tij duke bërë udhëtime në Itali, në Gjermani, flet se çfarë bëhej dhe çfarë sipas atij. Mund të një kritike të themi të asaj kohe. Po sipas atij çfarë Qfar nuk rinte, qfar rinte, qfar tenti kishte. Dhe pas të informacionin, përpishim që pjesën ta t'i jap këtë drejtim. Pastaj sfida tjetër është sfidë, për shumë kur ka pasaje, si do të kuptosh frazën muzikore,
vështirësit teknike, dhe thua, ok, tani unë po marrë këtë pjesë, po doja dalë, ku janë problemet më të mëdhaja këto? Dhe thënë, impostohet, avash, avash, me nga dalë, kjo, kesh parasysh komplet pikturën, le të themi, çdo gjë, çdo detaj, dhe atëherë fillon dhe impostohet puna. Me provat, natyrisht një CD është diçka tjetër, është shumë më e vështirë për të impostuar, sepse përgjegjësia është jashtëzakonisht e madhe, por në koncerte varet nga organizatorët, për shumë ka që parashikojnë shumë prova, ka që parashikojnë pak prova, pra duhet jesh super i përgatitur edhe të kesh idetë të qarta. Profesionist aty, aty nuk ka diskutime se një herë do i biesh për Republikën, nuk ka falë një moment se mund të kanë të dytë. Si këto dy CD që do publikohen në shtator nga Brilliant Classic, dedikuar sonatave për flautë dhe basso continuo, po i lexoj se janë terma shumë korrekt. Atëherë, këto janë sonatat që janë vërtet shumë të bukura. Unë ja propozova Brilliant Classics. Brilliant Classics çfarë është? Është një etiketë diskografike shumë e njohur që ka edhe linjën dedikuar muzikës klasike, muzikës baroke. Po, është muzika kontemporane, gjithmonë muzika kolta, dhe me thënë... E kultivuar, e mirë. Dhe me thënë muzika, jo, komerciale, le temi. Dhe ka linjën e barokut, e muzikës periudës, unë vendosa t'i shkruaj, dhe i propozova për para se të bënim regjistrimin, a intereson të ky kompozitor, ato, natyrisht, i drogova biografin time, dhe atë çfarë unë bëj, dhe ato fatmirësisht e pranuan si projekt dhe nuk më besoj se me atë modesti njëri u thot, por tani kemi lajmin e mirë, është lajm shumë i freskët që në shtator do dali kjo mbledhje e dy CD-ve për këtë shtëpi me dy kolegët e mi, Nicola Vizotti dhe Alessia Travallini që janë klavicembalo dhe Viola da Gamba që në atë periudhë pikërisht bënin basso continuo. Basso continuo është një shoqërim i vazhdueshëm i linjës, por në epokë nuk shkuhej çdo gjë, por vjeshin disa numra, në të rast numerato quhej, dhe instrumentistët që shoqërojnë fusin dhe diçka nga vetja, tek e zhvillojnë këtë linjë harmonike të përkufizuar, por janë dhe të lirë të ta zhvillojnë. Për muzikën baroke, duhet ta pyes pak, po flasim për vitet, përmendet pak 700-1000 e ca, pra në kohën e mbretërive. Ka qenë një muzikë e përdorur në pallat, në oborët mbretërore, regullisht, por jo vetëm, edhe në përfesta, dhe ne sot shpesherë është ajo muzika që ne kur gjemë ca filmat të viteve të vjetra, aty e gjemë bashkëdimisht gjithkohës. Tani, çdo të të kthesh këtë muzikë në kohët e sotme? Se janë dy gjëra të ndryshme, është një muzikë që nuk para përdoret më pothuajse fare, përveç filmave, por të kanë tip të sikur të zhvendos në kohë, më duket mua, si. Që tek tingulli i klavicembalos kur dëgjoj, ju keni edhe mos gaboj këngën e siglës, tani nuk Golden Brown është kënga, ku përdore klavicembalo dhe shera parë që unë e kam dëgjuar në këngën e emisionit. Sigla jonë, sigla jonë. Do me dhenë që të mësoni dhe një gjithë nuk e dini. Po pra dini, me? Jo, ka klavicembalo në adhuroj dhe ai të qonë direkt në një periud tjetër, pra. E përsëris, ndoshta, këto silen që tek timbri instrumenti, dhe me thënë fati të kesh instrumentin e epokës, ose kopjet e instrumenteve, e ndryshon tingullin, sepse ndërko që flauti i sotëm është prej metali, ka një tingull shumë të fort. Të presupozohet që është përmirësuar, presupozohet. Po, sepse gjithë gjithë shkon me modë, dhe me thënë moda kalon, mua më duhen, tani nuk doj bie vetëm tek obori i Federiku të dytë të Prusis, që ishte një flautist i shkëllqyër dhe mban të koncerte në kështjelën e tinë të samë susi. A i nuk, aty ishte një numër relativisht i përmbajtur, le të themi, por me burgjezin, normalisht shtohet numër i personave që mund të ndjekin, salat bëjnë më të mdhaja, kërkesat me instrumentet tingullin ashtu edhe violinat, pra telat ishin vetëm prejzore, ndërkohë që tani kafshve, tani bëhen mbështillën edhe
metal, më thënë, është një gjë tjetër. Më rezistente. Më rezistente, ndaj, sepse janë instrumenta shumë të ndjeshëm, ndaj temperaturës, por edhe volumit. Tani pyetje, ti ke një fyll tëndin të epokës flaut, më saktë? Flaut të epokës... Që ke personal tëndin? Po, unë i kam, po janë të gjitha kopje, sepse... Pra nuk ke ashtu një të vjetër të vjetër. Sepse, jo vetëm që deformohen, ka kush i merë, po flauti është shumë delikat, nërkoj që violina bëhet akoma më e çmuar. Ose klavicembo, nuk shumë mund të preshëgohet flauti. Flauti kanë në muzeun e instrumentave në Cité de la Musique në Paris, janë një të vjetër vërtet i tërë. E ke interpretuar? Ndoshta, jo, me interpretuar, ti interpretoj në koncert, jo, dhe nuk do të pranoj, se do të qenë shumë frikë. Por ama ke provuar, ke tentuar. Mund të prishet, mund të hapet druri, dhe me të janë shumë shumë delikat. Ja, pse nuk blenë një të biset për gjelim, janë njësë të janë me fatë. Po flautin të në të parë, e ke ruaj të? Flautin tim të parë barok, po. Ok. Edhe, jo, flautin metalit, ose të duaj pak e di për qarë më vjen pak për qeshur, sepse ndjej që da orësës i vinë mendimet italisht në mundje, dhe përpichet shumë ti shqipëroj. Unë shpresoj që ti e në qartë. Jo, e shumë e qartë, në që të ndjej këtë përkëtimin pak nga italisht janë në Shqipë, sepse janë terma shumë të... është ajo që tham janë specifik dhe këtu nuk kam pasur këtë studim. Dhe me thënë, gjithë termet që janë... i mbartë, tani janë gjithat mësuar atje. Unë shpresoj që një ditë ke mundësi të përkthej këtu traktatet dhe gjej terminologji me ndimin e mamit dhe babit. I ke dhënë mësim studentëve në akademinë e artëve. Kam qenë ftuar si visiting professor me Brain Gain, projektin shumë interesant. Dhe pata rastin t'jap repertorin e flautit barok, pra t'jap nocionet e barokut, edhe pse studentët ishin me instrumenta modernë. Po për mënyrën e interpretimit, për regullat e epokës. Ishte vërtet një kënaqësi në 2010-ën. Duke qenë se është shumë selektive si lloj interpretimi. Sigurisht që nuk është masive, nuk është se njëhet gjithë gjithkohës. E ke menduar ndonjëherë që ndoshta ke bërë një zgjedhje pak sa jo komerciale në aspektin e zgjedhjes sa që interpreton, sepse siç po diskutojmë deri tani, i flet pakëve, është shumë e veçantë dhe kuptohet që nuk interpretohet së gjëri, domethënë. Jo, domethënë e kam marrë të rrugtin sepse më pëlqente. Ndoshta nuk e kam ndjerë këtë sepse përveç pasionit që kam ti bie unë, kam dhe një pasion shumë të madh që është mësimdhënia. Dhe le të themi që për momentin është jam mirë kështu, sepse më lejon të kem arritjet e mia familjare, arritjet e mia si flautiste, koncertiste, dhe arritjet e mia si mësuese. Dhe kështu që këtë kam përshtypjen kur fillon në moshën 9 vjeçare diçka nuk kemë kohë të kthehesh. E ke marrë rrugtimin, nuk... Po, industria e filmit, kur kërkon të më thënë skenat të tjela, ku do zhvillohet në oborët e vjetra, i kërkon flautistët apo vendosin muzikë? Ka bashkëpunime pra me shkollat të asnë italisë në Shqipëri? Unë personalisht jo, dhe nuk kam hasur në kolegët e mi. Mendoj që edhe aty varet nga kapitali që kanë dispozicion. Pra kam shumë që i pika në shkurë, thjesht e marrin online dhe e vënë. Nuk e bëjnë shumë sa duhet. Me të drejta. Pastaj varet dhe kush është producenti, kam përshtypjen sepse normalisht janë kosto të mëdhaja edhe orkestra. Kanë të drejta këto lloj muzike? Atëherë, këto muzika janë public domain. Pra janë pa... Por, nëse unë i luaj, atëherë, për shumë në këtë rast, etiketa diskografike, ka të drejtat. Pra, thënë, okej, ti do e bësh të dëmë për neve, do marrësh një public domain repertor, por në ditën ko i ka mund të drejtat, pra do të luhet aty ku e lejoj unë, riprodhimi të CD-s është e drejt e Brilliant Classics në këtë rast. Ani të të mjojmë pak jashtë flautit. Sukses e familjare. Sukses e familjare. Ta njësim nga aty.
kush janë sukseset tua familjare? Përveç atij të vogël. Në fakt ne sot e kishim ftuar bashk me motrën e saj, që është një regjizore shumë e njohur, mikesh e emisionit ton, po sigurisht edhe radio televizionit publik shqiptar, Diade Dervishi. Donim fakt t'ju ngacmonim pak, po ju qenheni tre më mirë që skardë sot, treja o një më që gjithmonë zgjedhja diplomatike. Atëherë, arritjet e mia familjare është djali im, që është Gregorio, është 3 vjeçë pothuaj gjysëm. Arritja për mua është që po të mendoj fillimet e mia si shqiptare, studente që kam shkuar në Itali dhe arrit të jap mësim në shkollat publike italiane. Arrit të bëj koncerte dhe arrit të kaloj shumë kohë me fëmijën tim, për mua është një luks sot, sepse unë e di shumë mirë se sa e vështirë është, sidomos për një mami që ka fëmin edhe shumë të vogël, ti bashkosh gjithë të elementi, realizosh. Kuptohet se një dorë shumë të madhe për këtë është edhe bashkëshorti im. Që është i falenderoj shumë Ani, është më thënë nuk po i bie drejt e drejt. Është artist? Është artist apo ska lidhje? Gianmarco ka studiuar muzikologji. Okej. Pra gjithmonë është në fushën, është jashtë masë e pasionuar me muzikën, ndonjëherë them muzikën apo mua? Si e njohur tani? Si da orsa muzikante. Si e njohur? Si da orsa flautiste. Ne jemi njohur në një ambient shumë i bukur që duhet bërë një emision veç. Okay. Është shtëpia e Giuseppe Verdit në Milano. Është shumë e famshme sepse është një farë konvencion, ka një marveshje, le themi, me të gjithë muzikantët e hershëm, pra që e kalojnë pleqërin aty, por nuk është, nuk mund të quhet asili, jo, sepse është... Nuk është një fjalë e tyre. Jo, dhe kanë bashkangjitur studentët e rinj. Dhe unë gja studente që banoja aty, pata fatin, sepse është vërtet një muzeum, mund shkohet, vizitohet, dhe për posë salës koncerteve, do me thënë e më vënim koncerte, aty me të... Im shohë që ishte agenti, punon të një agenci që njëri nga mishte e kësaj godine, ishte, pra... Dhe aty më njohëm. Aty dhe jeni bashkë, tani. Nuk po e bjem shumë gjatë, se të duhet këtë që kaluar 7-10 vjetë. Me motra, si është raporti, të treja artiste, sa i hynë njëra tjetër? Jeni të lidhura, edhe se jeni të lidhura? Jemi shumë të lidhura, sepse ne mesazhohemi, kemi grupin e motrave, dhe për ditë, dhe me thënë, nuk ka ditë që nuk merremi vesh si jemi, ku jemi dhe qa po bëjmë. Është raport shumë i fort, jemi dhe shumë afër, do me thënë kemi vetëm po thuaj se 3 vjetë nga njëra tjetra. Dhe jemi gjithë e si të treja në tjetë në fushë, që një mendim, një besim, një kritik e mirë. Vlen gjithmonë nga motra për motra, kështu që... Dhe i besohet. Më mirë motra se sa kunatën. Ska, s'ka. Driadat ka bërë pjesë të artit të saj, është regjizorja më e përfolur e momentit. Kudo është emri Driadës, më shfaqet jashtëzakonshme. E ti je shumë e lumtur për shfaqje. Shumë, sepse unë kam parë prapa skenat që fëmi. Dhe unë, do me të ne di se me qëfar pasioni dhe me qëfar... Përkushtimi, po në tjetën kohë që i vjen kaq natyrshëm, do të thonë mbaj mend Ada lexonte vazhdimisht dhe mund kishte edhe muzikë nga të gjitha anët dhe Ada ishte e përqendruar tek objektivi dhe kjo është mendoj një nga arsyet. Dhe ta ke zbuluar këtë pasion shumë e vogël, i kishte idetë qarta, të gjitha filmat, të gjitha i mbante mend gjithë regjizorët, ndërkohë që unë për shembull i anashkaloj, e s'ka e filmi shumë i bukur, po... Jo me emra, me detajre. Dhe jam shumë e lumtur, sepse e di që nga motra nuk vlen për publikum, po e meriton, sepse... Po në flaut, si ka që? Me flaut, atër... Talent jo me sa të dhe. Le të temi që nuk e se ju dedikua. E kishte i dhe në qartë që do bëjë regjizore. Ada, ishte... E qartë. Le të temi një motor e vogël që ndërhyjnë se unë kësha filluar për para. Nuk është në gjele zeqë. E këte pranoj se unë e shkoj nga të smajnë që bëjë. Ja, pa, mbaj pak shtu, jo. Dhe kështu që ishte gjë e dia që do e lëndë dhe të tërsi. Mirë, na vjen mirë në fakt që keni zgjedhur rrugtime të ndryshme, por
të gjitha të sukseshme dhe ja keni mbritur që në këtë ditë sot ta shpalosni po themi artin tuaj. Nuk e di, kam mbetur në një pyetje tjetër. Besoj e konsumuan të gjitha shumë suksese për Sidin. Në Shqipëri me pushime, për një koncert ka diçka? Unë kam një aktivitet shumë të rëndësishëm, pikërisht me Driadën, me datën 10 korrik në Torrën Veneciane të Durrësit. Është një performancë teatrale menduar me poezi, të interpretuara nga aktorët në këtë periudhë. Më në zë, dhe me muzikë baroke sigurisht. Unë do jetë flauti dhe kolona zanore e kompozitorit Hajza Arian me flautë me tetë çelësa dhe muzikë po të kompozitorit Hajza Arian dhe Endri Sina. Okay, super. Është diçka shumë e veçantë, shumë. Shpresojmë që ta kaloni me sukses edhe këtë shoqë. Pun të mbarë dhe orë, sa kënë si ditë kishëm të shkëm një hapësirë publicitare, do të rikëthejmë në pjesën e tretë me parashikimin e javës, mos u largoni.